Testoni veten duke bërë këto ushtrime. Secili person fleksibilitetin e ka të lindur, prandaj fëmijët më lehtë vënë këmbët mbi kokë sesa të rriturit. Me kalimin e kohës, njerëzit e humbasin fleksibilitetin natyror, sidomos puna në zyrë e përkeqëson shumë situatën. Megjithatë, akoma mund të bëni diçka në këtë drejtim duke provuar të bëni ushtrimet që po ju rendisim në këtë video. Megjithatë, kujdes, përgatituni mirë para ushtrimeve sepse muskujt mund të ta pësojnë keqë.